Qendra Verore, ashtu siç është bërë edhe traditë, jetë përgjatë sezonit veror në Pogradec, ka startuar me hapjen e saj në 15 qershor, ku deri këtë të hënë numri vizitave ka shkuar në 2364. Konkretisht, mosha më e prekur është mosha e tretë. Këtë vit na është bërë me dije nga mjeku i kësaj qendre se fluksi ka qenë më i lartë se vitet e kaluara, dhe mendohet se shkaku ka qenë edhe situata e pandemisë. Por edhe sezoni veror, i cili ka mbushur plotë për plotë bregun e Lishenit me pushues vendas, por edhe të huaj. Ariana Hamollari, infermiere pranë qendrës verore, na ka bërë me dije se situata ka qenë e përballueshme, pasi kjo qendër ofron edhe një sër medikamentesh, por nuk ka munguar edhe raste të cilat janë nisur drejt spitalit bashkiak të Pogradecit. Nga data 15 qershor deri në sot janë kryer 2364 vizita në total, ku vizitat janë të ndryshme, domethënë të duketuar që mama ka tensionit, mama ka glicemie, mjeku na plagë është injekcione. Këto në përgjithësi, që normalisht injekcionet intramuskulare ose vendose të bëhen në pas të vizitës së mjekut, dhe unë si infermiere i administroj. Konkretisht, cila është mosha që parashitet më shumë? Mosha prej këtë më shumë? Zakonisht është mosha e tretë mbi 60 vjet, por ka pasur dhe raste më në 60 vjet që i kam pasur nevojë për një ndihmë mjekësore. Konkretisht, gjithë pacientët që janë parashitur dua janë të pajisur me maska, dhe sa persona duhet të ketë konkretisht brenda këtu në qendër? Normalisht, domethënë shumica prej tyre i mbajnë maskat, por që ka pasur edhe raste të tilla që mund të kemi bërë debate në lidhje me maskat, po është e detyrueshme në çdo lloj ambienti të mbyllur, si për mua dhe për pacientin që vjen që kërkon një ndihmë mjekësore, është e detyrueshme maska. Qendra shëndetësore verore do të mbyllet në datën 31 gusht për të rikthyer sërish në sezonin e ardhshëm.